na diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Na diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Stop the track, let me stay fast. I told you give me a minute and I'll be right back. 50 million around the world and they said that I couldn't get. I think I was sick and filthy with bitches. Këtu e kemi Flaka Alitin. Do të flasim me të për ekspozitën që hapet sot. Nora 7. Në ora 7 në Galerinë Kombëtare të Kosovës. Me një emër shumë interesant ekspozita. Herët e fundit, kur të kam kërku në Google, je duk ndryshe. Shtova që të kërku se pak vështirë në Google. Kur të kam Google ty, je duk ndryshe. Last time when I Googled you, you look different. Anglisht është mendu, anglisht mas pare për që ta për t'ingon ma flow. Kur të kam Googluar. Kur të kam Googluar ty, po. Me Googlirat. është tirë këtë fjallën të më thonë internetit me përkëtynës në qëto gjuhë si slang që është përdore. Po tash është shumë e zakon, tash nuk e di, tash na tregon sa ka lidhje me ato, por shumë e zakon kur takohesh me dikënd ose kur sheh edhe me njëri kap telefonin ose hyn në internet edhe e shkruan emrin mbi emrin në Google, se edhe del dikush ne kam pas Krishnik Berisha e ka pas një personazh në një film, një kriminal ka qenë. Do del ke emri Krishnik Berisha, që mas forti, po tash nuk del më. Okej. Jo, po kjo tash lidhet edhe me ato kur i su dikujt, kur të kom pa herën e fundet, je duk ma ndryshe. Po tash me internet, me kohën, kur jetojmë në post-internet, do me thonë në prezencë të internetit, i cili është gati se është mishnu në neve, atëherë kjo është transformu në që ato herën e fundit, kur të kam Google ty, je duke ndryshe, si kur me thonë herën e fundit, kur të kam pa, je duke ndryshe, je duke maj trasha, maj holla, të që kemi. Kështu që fillon me që të farë, që mundot me kriju që të intimitet mes relacionit, do me thonë që ati realitetin cilin jetojmë sot mes teknologjisë edhe sa na jep mundësi për me kuptu tjetrin, jetën e tjetrit, personazhin tjetër përmes Google-it, you know. Kështu që kjo është, që tu fillon ajo. E mes sena kjo në ekspozitën, ka disa punime të cilat në një mënyrë ose tjetrën takohen me titullin prapë dhe ka një shkëmbim. Mirë, shumë në hap me kohën, kjo dhe më thonë shumë bashkohore, se shumë shpesh arti një fanire nuk ecë gjithmonë, dhe më thonë, një fanire gjithmonë e kërkon klasikën, atës që veç është vendos edhe që ka ekzistu një kohë gjatë, edhe që ka ardhë ideja deri të kjo, dhe më thonë, me shku me një temë që ka shtre, dhe më thonë, edhe nga të regon pastaj që ka në ekspozit, qëfar... Po, bashkohorja për mua është ajo që ka tje jeton sot, të më thonë. Edhe në këtë rast, që shtash dhe ma herët, interneti është një medium, një material i ri për neve, edhe pse është një farë mënyre fiksion, kryon një farë realiteti fiktiv për neve, njëjtën kohë është kryon një vedije tjetër të materializimit, cili na sot në kushte kemi mundësi me punu, me reagu ndaj. Kështu që titulli, jo veç që është bashkohor, po mendoj që ka një farë poetike në vetë. Do me thonë, nuk është veç një titull i vrash që folë veç për qatë sot më, po unë e kisha me thonë është një farë poetike bashkohore, cilën sot kisha pas qef me pa ma shpesh në poezi të tekst shkruz të poetve tonë. Që më s'duket kur të lexon poezinë që gjithmonë që e të lexu diçka prej shekullit kalum ose prej... Ka plot që janë alo shumë moderne dhe bashkohor, po të njëjtën kohë po menoj që poezia, sidomos në Shqip, ka nevojë me u bo ma bashkohore, sidomos për... Do më thonë, kjo është visë një qasje e vogël, cilën mund të kona me pru. Mirë shumë, tash të flasim për ekspozitën, dhe më hapet sot në ora 7, edhe sa zgjatë ekspozita? Një muj. Ka me qenë një muj. Galerinë Kombëtare të Kosovës, ta përmendim edhe njerë. Na të regoni pak, qëfar teknike keni përdorë, qëka ka mrena, qëfar loj... Jënë dikun shtuat 8 punime, sa e kum numru. Do më thonë janë teknikat të ndryshme, të mediumeve si video instalacion, 3
3 channel, 3 kanale. Mas ne është ka fotografi, ka skulptura edhe instalacione. Do më thonë, paka shumë që janë mediumet, të cilat janë punimet që pak janë punu 2012-2014, për pos punimit My Balls, pollet të mija, cila është prej 2007-ës. Mirë, do më thonë, ju tash jeni brenda akademisë, brenda galerisë, më falni, të kombëtare të Kosovës, po për 2007-ën kjo punimit, do më thonë, ka qenë një farë lloj kontraverse, ma herët që keni pas me një konkurs apo me galerinë? Ka qenë me konkursin, po ka qenë ma shumë me kretë skenën e artit bashkohor. Se në lloj kritike ndaj skenës e artit në Kosovë? Në 2007 është kur skena e artit bashkohor ka fillu me u zhvillu, atëherë mas luftës, po të njëjtën kohë ka artista dhe para luftës, do më thonë që atë 90-ave cilat kanë pas kanë qenë pjesa asaj skene, po pastaj dikur 2005-2007 ka fillu me u qitë pyetje pëse s'ka boll artistë gratë, cilat më rinë me pas njëjtin sukses edhe ndërkombëtar edhe lokal, si do më thonë burrat artista. Në këtë rast është mbas muhabetit është thonë që nuk kanë bole për me bo artë dhe me shfrytzu skenën, se normal konsiderohet me koni profesion shumë i vështirë po ashtu, dhe pjesa të debatit kanë qenë njerëz që kanë luajtur rol të rëndësishëm skenën e artit në atë kohë edhe sot, edhe kështu që unë kom reagu ndaj kësaj statement, edhe si reagim ka qenë Muslim Uliçi në 2007, ku një kuratore prej Tiranës, Suzana Barbarica, ka kuru atëherë me kontekstin conformism space, hapësira konformiste. Për mu kretë kjo në gjarje, të më thonë, është përpus shumë mirë që une me i pru bolet. Storia është edhe pak me e gjatë, po për mundona me shkurtu. Këtë punim qenë ka dhe këtë herë, të më thonë, sonte... Sot për herë të parë, të më thonë, ipët në mrena institucionit që i bjenë edhe mission accomplished. Mission i arritur. Në fund, tash, flasim pak për udhëtimin e juj, do më thonë prej 2007-ës, prej viteve 2000-ta dhe tani, do më thonë ju keni studiu në Akademinë e Arteve në Vjenë. Kom studiu në Prishtinë, mas pari, bachelor grafikës, mas nejë prej 2008-2013 në Frankfurt, ku edhe kom përfundu me master në Städelschule, mas sasaj tash jam në doktoratur, PhD në praktik në Vjenë, në Akademinë të Arteve të Vjenës. Kjo ende vazhdon, apo? Keni pas edhe një ekspozit atje, në Korek, apo në... Jo, ishte në Qershor, me 5 Qershor. është me 5 Qershor. I see a face, do you see a face? Ka qenë deri... E ftyra, e shen një ftyrë. Po. Ka qenë deri këtë muj, do më thonë e hapër, edhe një pjesë e ekspozitës ka udhëtu edhe prej atjehet edhe është edhe në flasim tash për këtë, se zakonisht e kemi zakon këtu ekspozitat ku ndodhin një muj. Dhe në kjo ekspozita që keni pas në Vjenë, dhe më thonë e shën një ftyrë, a e shen një ftyrë, është hapë me 5 Qershor, edhe tash, dhe më thonë, gati 4 muj. Sa përbjen 4 muj e hapër. Pse ndodhë kështu atje? Se është këtë dalim mes... Me regullisht është ashtu të mendojnë. Apo? Do më thonë ekspozitat me gjatë ma shumë se një muj. Po, me pas ma shumë kohë për publikun, edhe njëtën kohë, të më thonë muzetë të mdhajse që është Mumoku, aplikojnë në program ma pak ekspozita vjetore, po që ato ekspozita bohen edhe organizohen me budget të mjaftushëm, kanë hapësirë të madhe, mas në brena asajna kohë, kanë publik të në kohën që shkojnë. Ashtë edhe për shkak se ka hapësina ma shumë, dhe më thonë, se këtë duhet të lëshohet hapësina një ekspozite të re, apo? Jo, s'kisha me thonë që kjo është arsyeja. Arsyeja duhet me konë që mënyrën që është trajton programin, dhe më thonë, edhe publiku që është trajnu prej institucionit për sa shkon publiku mas hapjes me po ekspozitat. Nështë kjo është dhe njona për pyetjeve, cilat në rastet si Mumoku ata kanë vazhdimisht publik, do më thonë. E qëka është ndryshe për shumë kur përgadit një ekspozit për, do më thonë, jashtë, edhe kur e përgadit një ekspozit për Kosovë, do më thonë, a duhet edhe në sasit këtë ma shumë punime, të punohet ma shumë, shumë pasis gjatë edhe 4 muj, ose jo, apo
Do të thonë, kjo është dallimi, do të thonë, atje zgjat 4 muaj, këtë një. Jo, Ma ka ndonjë dallim tjetër substancial, do të thonë, si ky që është në nërsa kjo është pyetje ma shumë për drejtorat e institucioneve, po nuk menoj që ka të bëj me numrin e ti mundesh me tregu një punem atje, cili ka më shku 4 muaj, po më varet edhe prej që trajton hapësirën, të më thonë, sa mundet me që një punem me big scale, në masit të madhe, po mune me që një. Unë atje kom të regu 3 punime këtu i kom të konë 7, të më thonë, nëse shojmë hapësiren edhe qatë mujoren, atërë nuk ka logjik për me gjykun qatë mënyrë. Mirë shumë, pra sonte hapet ekspozita në ora 7 në galerinë kombëtare të Kosovës, ekspozita e Flaka Halitit, kur të kam herën e fundit, kur të kam Google ty, je duk ndryshe. Kjo është ekspozita që i ka 7 punime si sta Flaka, edhe mësum diçka të re për dallimin mes ekspozitave në Kosovë edhe në Evropë, kështu që shumë mirë. Vazhdojmë tash me gazetat tona të përditshme, do të lexojmë titujt e ballinave të tyre.